në ligjin numër 72/2012 për organizimin dhe funksionimin e infrastrukturës kombëtare të informacionit gjeohapësinor në Republikën e Shqipërisë. Fillojmë diskutimin me paraqitjen e projektligjit nga nispëtari, zoti Balla, keni fjalën. Kryetare, kolegë, ndryshimet që keni përpara që presin miratimin tuaj sot mundsojnë një realizim edhe më të plotë të misionit ASIG-ut për krijimin, por edhe për përdorimin e infrastrukturës kombëtare të informacionit gjeohapësinor në Republikën e Shqipërisë. Ndryshimet do të sigurojnë që informacioni i mbledhur gjeohapësinor të prodhohet pikë pari me cilësi, në kohë dhe me standardet e duhura. Dhe po ashtu do të rritet ndërveprimi mes institucioneve shtetërore, por pa harruar asnjëherë sipërmarrjet private, prodhuesve, përdoruesve, për rëndësinë e përdorimit të informacionit gjeohapësinor gjatë procesit të vendimmarrjes në përputhje me të gjitha dispozitat ligjore. Dhe ky ndërveprim mes institucioneve do të përmirësohet duke siguruar dhe komunikimin online të parashikuar dhe në aktet nën ligjore. Prandaj do t'ju ftoja kolegët deputet që ta miratonim këtë ndryshim të rëndësishëm që lidhet me një qasje të re në përdorimin dhe në shfrytëzimin e informacionit të mbledhur gjeohapësinor.